Një ngjarje e rëndë është regjistruar mëngjesin e kësaj të hënë në Mirditë rreth orës 7:10 minuta në fshatin Shkorret, përgjatë rrugës Spaq-Reps. Është gjetur i vrarë me armë zjarri një person brenda automjetit me të cilin po udhëtonte. Viktima është identifikuar si Valter Lleshi, 45 vjeç. Sipas të dhënave paraprak, ai është gjetur pa shenja jete në automjetin tip Toyota. Lleshi është punonjës i kompanisë Bazaltit në Spaq. Në muajin mars, makinërisë tonazhit të rënd të kompanisë që Lleshi u drejtonte i kanë vendosur 3 tol, por që nuk arriti të shpërthente. 45 vjeçari është shëlluar me breshëri plumbash automatiku teksa po shkonte në punë, duke e pësuar lëndime të shumta që i kanë shkaktuar edhe vdekjen. Në vendngjarje janë gjetur 18 gëzhoja, ndërsa viktima është gjetur nga një punëtor brenda në makinë, i cili po ashtu po shkonte për në punë. Policia është në vendngjarje dhe ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë rrethanave të kësaj ngjarje të rëndë. Lleshi dyshohet është ekzekutuar për motive hakmarrje. Një nga pistat që po hetohet është edhe një dyshim i hershëm për përfshirjen e Lleshit në vrasjen e Anton Kelit në Rrshen. Megjithatë, burime nga policia sqarojnë se deri më tani Valter Lleshi nuk ka qenë i hetuar dhe as i skeduar si i dyshuar për vrasjen e Anton Kelit. Në zonë nuk ka kamera sigurie, ndërsa policia po kryen kontrolle për ndonjë gjurmë të autorëve. Hetimet vijojnë për zbardhjen e motivit të krimit, si dhe për të identifikuar autorët.